Prokuroria e posaçme thot se një pjesë e komunikimeve të botës së krimit dhe politikës në aplikacionin Skype po manipulohen. Sipas saj, edhe komunikimet e paraqitura nga deputeti Gazmend Bardhi kanë rezultuar të pavërteta dhe të fabrikuara. Buja e komunikimeve të botës së krimit, drejtësisë dhe politikës në aplikacionin Sky ka kaluar prej kohësh muret e SPAK dhe tashmë po përdoret nga mendje të tjera kriminale, të cilët fabrikojnë dokumente dhe prodhojnë komunikime të cilat nuk ekzistojnë për të shantazhuar persona të ndryshëm. Prokuroria e posaçme me anë të një komunikimi zyrtar tha këtë të mërkurë se ka kryer verifikime për disa raste që janë paraqitur mes tyre dhe rasti i deputetit të PD Gazmend Bardhi, dhe ato kanë rezultuar jo të vërteta dhe të fabrikuara. Prokuroria e posaçme është vënë në djeni për disa mesazhe që i kanë bëritur politikanëve dhe figurave publike gjatë ditëve të fundit, përmes aplikacionit të koduar të komunikimit Sinjal. Nga verifikimet e deritanishme të prokurorisë së posaçme, mesazhet e pretenduara që rrjedhin nga transkripte bisedash të kryera nëpërmjet Sky ECC janë manipuluar duke sajuar bisedat të pavërteta për individ dhe veprime të kundralishme. Prokuroria e posaçme shton se është duke verifikuar në mënyrë që të identifikojë burimet e këtyre mesazheve me qëllim hetimin e autorëve. Materialet e fabrikuara mbajnë të njëjtën strukturë të komunikimeve të transkriptuara të Sky dhe në fund firmën e dy hetuesve të BKH-s, të cilat siç duket janë të kopjuara nga ndonjë material tjetër origjinal, duke ia vendosur nëpërmjet teknologjisë atij të fabrikuarit. Këto materiale u dërgohen personazheve publik duke u ashitur si biseda që janë kryer nga të tretë për ta dhe që implikohen në paligjshmëri.